dikush lë angazhimet familjare dhe ka një fokus tek kjo skuadër, edhe tek kjo frym, edhe tek kjo betejë, edhe tek kjo fitore, do thot që është me mishe me shpirt në këtë situatë. Ndaj dhe ju falenderoj shumë për kohën që keni dedikuar, ditë me shije dhe një fundjavë me reshje, po e të shmoj shumë se do thot që me të njëjtin pasion që ne ndjekim familjet tona gjakut, ndjekim dhe familjen tona zemrës, që janë organizatat socialiste në gjithë territorin e qarkut Tiranës, në gjithë bashkin e Rogozhinës. Fillimisht dua t'ju uroj edit punë të mbar, sa po ka filluar me drejtimin e bashkisë Rogozhinës, bashkë me Antonelën do bëjnë më të mirën. Ne e dim që e mira s'ka fund, po në një vit të vështirë si ai që kaluam, kuptuam dhe gjë tjetër. Edhe e keqja s'ka fund. Ran dy tërmete, pandemia, pra ka mirë e mirë, po ka dhe keq. Çështja është nëse të keqen, fatkeqësinë, sfidën e shohim dhe si një mundësi për të bërë ca gjëra më mirë, për të ndërtuar ca shtëpi më të forta, për të bërë ca shkolla më të mëdha, për të bërë disa ndërtesa më solide për gjeneratën e ardhshme, sidomos ato që janë institucionet arsimore. Kështu që me zi pres, që të njëjtin sukses që kanë parë në Tiranë, që kanë parë në shumë terren e tjera, në Kavaj gjithashtu, ta shohim në Rogozhinë dhe të fusim, kur i thon marshin e pest, gjithë kësaj përpjekje për të rikuperuar, edhe për ta kthyer këtë vit, jo në vit ku vajtojmë vitin që iku, po në vitin që ngrihemi në këmbë prej rrëzimit që psuam nga viti që iku. Po mos harrojmë një gjë, fjala kyç është familje. Jemi të shtëpisë, jemi tanët, dhe jemi dhe familja më e madhe. Dhe jemi dhe familja që ka rekordin më të mirë të punëve në kryet vendit. Kur një familje ka sfidë dhe ka ballafaqim, çdo gjë tjetër fashitet. Familja mblidhet bashkë për të dalë sa më fort, për të garuar në mënyrë të ndershme e sigurisht për të dalë edhe faqebardh. Ndaj dhe duaj që familja jon këtu të bëhet bashkë, të bëhet bashkë. I kemi të gjithë kundra, i kemi të gjithë kundra. Sondazhet tregojnë që të gjithë ata bashkë prapë s'na mundin dot. Por nga sondazhet, pra ke kutia që njerëzit kanë kokë, deri te kutia e votimit, ku shkon vota, ku shkon kontrata me Partinë Socialiste, kemi 90 ditë sprint. 90 ditë sprint. Edhe kjo nuk është betejë për vota, kjo është betejë për zemrat edhe për mendjet e njerëzve. Ne po të kemi zemrat dhe mendjet e njerëzve, ajo pastaj përkthehet në votë. Edhe unë besoj fort që disa gjëra duhet i kemi parasysh. Spari, ne të gjithë këtë valën e purpurt, se më pëlqen edhe dekori me ngjyrat e rilindjes. E gjithë kjo val do duhet, dhe gjithë kjo dallg mbështetje, kërkon që ania jot ngrej velat. Ngrej velat, që ta shfrytëzoj këtë dallg që sondazhet po tregojnë është në favor të Partisë Socialiste. Do thotë që ne duhet të sistemojmë organizatat tona, të Partisë Socialiste, organizatat e gruas, organizatat e trinjve, dhe na duhet që e gjithë skuadra jon të ketë duart të rremat. Edhe të gjithë bashkojnë në një drejtim. Kështu që kjo kërkon mobilizim. Nëse ka ende, le themi, struktura që duhen zgjedhur, duhen sqaruar, ky është momenti për ta bërë dhe tani futemi në sprint. Gjëja tjetër është komunikimi. Komunikimi, mënyra se si flasim me njerëzit, ne duhet të flasim troç me njerëzit. Duhet të flasim troç herë për veten tonë. A ka gjëra që s'janë bërë patjetër? Ka mund rrugë në Tiranë që s'janë bërë. Tirana ka 10.000 rrugë, janë bërë 7.000, ka dhe 3.000 tjera. Secili mendon që vetëm rruga vet ka ngel pa u bë, por jo, ka plot punë për të bërë. Po shumë e ndershme ta thush që po më ka punë. Po patjetër do paguonim qiratë atyre që ngelin pa shtëpi. Po patjetër do rregullonim këto shkolla, po patjetër do paguonim dezinfektim. Kështu që ndoshta është më e ndershme kur njerëzve ju thua nuk i kemi bërë këto punë se kishim këto hallë, po na mirë kuptove, do përveshim mëngët që të vazhdojmë dhe t'i zgjidhim. Kjo është diçka që funksionon. Edhe kur njerëzit e dëgjojnë të vërtetën nga zemra, aty vetë të mirë kuptojnë. Kush prej nesh i zgjidh gjithë hallat e shtëpisë vet në një vit vështirë, ose kur ka pasur një fatkeqësi në familje, edhe të janë prej krahat. Kështu që dhe familja jonë e madhe funksionon me këtë logjikë dhe kjo duhet sqaruar. E dyta që është shumë e rëndësishme, na lipset bashkim. Bashkim. Ne vërtet jemi forcë parë në lekaj, por ne duhet dalim mbi 50%. Që sikur dhe të gjithë çaket, edhe i hienat e politikës mblidhen bashkë kundër nesh, ne prapë jemi të parët. Dhe jemi të parë, dhe sondazhet tregojnë që në gjithë qarkun e Tiranës ne jemi mbi 50%. Po ne nuk na duhet vetëm fitoria kënjësia 5 dhe pak rezultat më vogël, ne na duhet në çdo njësi të kemi një rezultat të mirë. Kjo kërkon bashkim. Bashkim njërë të gjithë socialistëve. Pra ajo që është, le themi, ashtë i ynë, skelet i ynë, kocka jonë, duhet mblidhemi gjithë bashkë. Mund të ketë njërës të mërzitur, mund të ketë njërës që kanë akoma halle për të zgjidhur, po si zgjidhim? Duke pas pushtetin, se për ne socialistët pushteti nuk është qëllim vetvete. Ne nuk është se po vrapojmë në një garë sportive, po e marrim i kup edhe po e vejmë ke televizorin, vitrinë. Pushteti është mjeti,
me cilat ne i zgjidhim këto halle, mjeti me cilat ndërtojmë shtëpit, mjeti me cilën sjellim vaksinën, mjeti me cilën ndërtojmë këto shkollat, mjeti me cilën sapo kaluam tani naftën pa akciza dhe pa taksa. Është mjeti, nuk është qëllim vetvete. Dhe për këtë mjet ne do bëhemi gjithë bashk, pa atërmbetje, pa qefmbetje dhe pa ankesa, sepse vetëm kur jemi bashk ne mund të fitojmë. Po bashk jo vetëm ne. Jo vetëm ne, na duan edhe të tjerë. Kur jemi vetëm ne, jemi forcë e parë, po si jemi mbi 50% lekaj nga era fundit. Pse? Ca shok tan, ca isha shkuan në disa drejtime të tjera, tash duhet më rikthyn në shtëpi. Ja thon librat e shenjtë ajo historia e djalit plankprishës, që iku nga shtëpia vet, i gjyti me gur shtëpis vet, bëri xhiro nëpër botë, kur u kthy prapë ke shtëpia vet, baba nuk i tha o bir pse erdhe, ik mushduk. Po i tha zunë men, hajde tani ke shtëpia jote. Ktheu ke shtëpia jote. Kështu që dhe ca shokët tanë, si ai djali plankprishës, mund të kenë deviju, por unë besoj që partia jonë ka hapësirë. Qofse ka demokrat ndershëm, që thonë unë nuk identifikohem dot më me Saliun që vret njerëz, dhe thotë si nuk vrava më shumë, e si nuk i futa një snajper e Tiranës. Unë nuk më lidh gjë me kriminalet, mua nuk më lidh gjë me ata që i kanë bërë zeza vendit. Atëre burum, let vi ai demokrat ndershëm. Edhe më vjen mirë që në gjithë qarkun e Tiranës plot demokratë ndershëm. Madje po të shikoni vetë partinë e tyre është ndarë në 5 copa. 5 copa, është ndarë partia në 5. Ata duhet ishin bashkë se janë opozitë kaq vite. Por tani është ndarë partia e tyre në 5. Pse? Se vetë ata e kanë kuptuar që nuk ka të ardhme me Salion. Qashim nga Enver Hoxha, Enver Hoxha 77 vjeç. 1908-1985, Saliu 77 do të rikthehet për herë tretë, do të rikthehet për herë tretë. Dhe fakti që demokratët janë bërë në 5 copa, madje ka dhe nga ata që do votojnë Partinë Socialiste, ky është i lajmi i mirë më shok. Ky është i lajmi i mirë se ne nuk kemi betejë me ta. Ata çka janë demokratët e tjerë? A nuk janë nga njëti fshat? As kemi në krushi, as i kemi pas sa veta në klasë, as i kemi pas sa veta në punë, janë njerëz më nuk janë Saliu dhe Luli ata. Demokratët e thjesht nuk u bën me 5 vila në kohën e pandemisë. Demokratët e thjesht nuk shtuan pasurinë në kohën e tërmetit. Demokratët e thjesht i ka kap tërmeti si ne. Demokratët e thjesht i kanë kap hallet si ne. Demokratët e thjesht i ka zënë Covidi si ne. Por ama një i zgjidh këtë punë. Edhe rindërtimin e bën Partia Socialiste, edhe vaksinën e sjell Partia Socialiste, edhe ekonominë e ngren kom Partia Socialiste sa herë që e gjen trënuar, kështu që nëse demokratët e thjesht s'kan pik lidhje me Saliun dhe Lulin, dhe po shkojnë nëpër parti të tjera apo të vinë këne, burum, sepse bashkimi sjell fuqinë. Dhe ne na duhet bashkimi gjithë shqiptarëve pavarësisht si mund të kemi pas bindjet më përpara. Nëse ka LSI-së të ndershëm që thonë, ja futa kot. Zbulova që kjo që ka një parti private, një SHPK, që s'ka lidhje, s'mendon për hallet e njerëzit. Ja futa kot, se kur shef që një parti po merr gjithë subjektet e OFL-s dhe gjithë ata që kanë rënë nga fiku, nga vetingu, gjyqtar dhe prokuror dhe po i sjell kandidat dhe një LSI-së ndershëm thotë ç'lidhje kam unë me këtë? E majta real është vetëm Partia Socialiste, ne duhet ju themi ktheuni në shtëpi. Se s'keni lidhje me një parti familjare dhe s'keni lidhje as me prokurorët dhe gjyqtarët që ikën nga vetingu dhe që sot po na kthehen si kandidat. Këta duhet vinë familjen tonë. Se e kuptuan që nuk mund të jesh edhe në mbështetje të kauzës çame, edhe me ato që firmon si detin me Greqinë. Ndërkohë mund të jesh me forcën që e çon gjykat kushtetuese dhe bllokoi dhe forcën që i thot fqinjit vet, i thot do shkojmë në Hag. Siç ka një gjykat kur dy veta ndajnë pronën fshat, ka dhe gjykat ku dy shtete ndajnë pronën. Këtë e bën Partia Socialiste. Kështu që nëse siç ka filluar prurjet e atyre që më përpara mund të ketë qenë me parti politike që shfrytzuan çështën çame dhe po afrohen me Partinë Socialiste, ne duhet t'ju themi atyre mirë se erdhët, se bashkimi bën fuqinë dhe bashkë ndalim akoma më të fortë. Kjo është diferenca. Tani në këto ditë, në këto 90 ditë që tha kryetari, do ketë plot çudira që do dëgjoni. Do filloj lumi i baltës dhe lumi i shpifjeve, e dini pse s'duhet me u habit, se ata vetëm këtë mënyrë kanë. Ata vetëm të stil kanë. Ç'a stili ka PD-ja dhe LSI-ja? Vetëm për ç'a dhe sundo. Dhe në fakt, se kanë keq, se për ca vite, për një dy dekada ju eci, edhe Saliut dhe Ilir Metës dhe Luli dhe Monës ju eci, i përçan shqiptarët. Ju kujtohet 97-a, ju kujtohet 98-a, ju kujtohet sulmet me Bazuka, me Tanqen, sa herë
kryeministrisë, ju kujtohen gjitha historitë për çfarë su ndo. Ndaj jugun me veriu, ndaj të krishterë me musliman, ndaj fshatin me qytetin, dhe ju eci kjo. Po të shisë ju ecën më. E para punës se gjithë njerëzit janë ftilluar. E dyta se e kam pas shancin ata. E kishin ata shancin ta bënin Tiranë. E kishin ata shancin ndërtonin një shkollë. E kishin ata shancin zhvillonin ekonominë. E kishin ata shancin. E kishin ata shancin. Ndërkohë çfarë bën? Sa kaluam 21 janarin. Vran njerëz me plumba në mish, ende s'ka kërku njëri falje. Për pak vjen përvjetori Gërdecit. Ministrat e Gërdecit po na i sjellin si kandidat. E thonë ne jemi ndryshimi. Kush është ndryshim nga këta? Është Saliu ndryshim. Ka kalu moshën e nderit, do të vi për herë tretë. Kalaqaf shqiptarëve. Kush është ndryshim? Është Luli ndryshim. Provoi të gjithë postet e qeverisë, edhe Bashkinë e Tiranës një brim nuj. Shtoi 5 vila në kohë pandemisë njerëzit pa shtëpi. Akoma s'kan dhuruar një parti që ka qenë kaq vite në pushtet, me kaq pasuri, nuk ka dhuruar ala një shtëpi. Ky është ndryshim. Kush është ndryshim? Fatmir Mediu në Gërdec. Vjen përvjetori i Gërdecit. Ky është ndryshim. Kush është ndryshim? Nard Noka, imagjino ti ishte ai me Petrit Vasilin, ministër shëndetësie në kohë pandemisë, akoma nuk është larguar era gjizës dhe rakisë nga ministria, thotë Gerta. E kuptoni ti ishin ata, pra fati i vendit, ti ishte këta janë ndryshim? Pra ky është riciklimi i gjithë memeve, karikaturave, vjetërsirave dhe i një pjesë të madhe të kriminalizuar të politikës. Kush është ndryshim? Unë po i shoh kandidaturat në Tiranë. Do sjellin prokurorin që smerte dot vizë amerikane dhe që humbi vettingun. Do sjellim ndërtuesin që kishte ndërtuar brenda në ujë në Vlorë. Këta janë kandidatët i Ilir Metës dhe Monikës. Këta janë ndryshim? Miqtë e mi, ne nuk jemi perfekt. Ne kemi plot gjëra për të korrigjuar. Po një gjë është e sigurt. Ne kriminal. Ne njerëz që kanë vrarë me plumbën mish. Ne njerëz që kanë shpartalluar kulturën e shtetit dhe qytetit, ne nuk jemi. Sa herë që PS-ja ka marrë një qytet, kujtohet kur mori Edi Rama Tiranë, e mbushur me kioska parkurinia, i mbushur me kioska lana, sot është dita me natë. Nuk ka marru punët, edhe në një shtëpi. Thoshin në natona, kur merë plura, sa më shumë e zjatë dorën, aq më shumë të ka plura, ka ende shumë punë për të bërë. Po ama në këtë shtëpi po punohet. Edhe unë besoj shumë fort që nëse të gjithë bashk do t'i japim këtë lloj energjie, kësaj fushate, energji pozitive, ne do dalim jo vetëm fitimtar, jo vetëm do kalojmë mbi 50%, po do jemi një nga njësit kampion në të gjithë Republikën dhe në gjithë rezultatet e Partisë Socialiste. Si që thash, kultura e tyre është për ça dhe sundo, se nuk din ata tjetër. Kur ne jemi të bashkuar, kur ne nuk e bëjmë me inat, po e bëjmë me pasion. Ne nuk e bëjmë me urrejtje këtë punë, e bëjmë me dashuri. Dashuri për familjet tona, dashuri për fshatin ton, dashuri për komunën, dashuri për qytetin, dashuri për gjithë Shqipërinë. Kur bëhen gjërat me pasion, ka duk. Kur gjërat bëhen për inat, nuk kanë duk. Edhe unë besoj shumë fort që nëse ne fillojmë këtë mobilizim, këto 90 ditë, i harrojmë mërit që kemi dhe themi jemi barku i shtëpisë, ne nuk përçohemi në prag një ballafaqimi. Ne jemi nga ata që falin, edhe ata që mund të kenë devijuar, për sa kohë që rikthehen në shtëpinë tonë e për sa kohë që bëhen pjesë e familjes tonë. Ndaj miq, unë dua shumë që të fokusohemi për këtë fitore si instrument, thash, jo qëllim vetvete, po si instrument. Për çfarë na duhet ky instrument? Duhet mbarojmë çdo shtëpi. Kemi bërë në Tiranë 1000, po kemi edhe 2000 për të bërë. Edhe në Rrogozhinën Kavaj është e njëjta histori. Kemi bërë 100 shkolla, po janë edhe 200 në gjithë Republikën për të bërë. E dyta, për këtë historinë e shëndetësisë dhe të pandemisë, Edi Rama e solli vaksinën. Sa do të sofistikohet bota me OKB-ra, e me OSBR-ra, me çudira, është si në fshat. Unë kam jetu jashtë. Kënjef. Kush ta kap telefonin? Ku ke akses? Kush të përgjigjet kur të kesh një nevojë? Edhe ndonjëherë, ca nga këto gjëra janë dhe njoftje personale, se ke lënë vend, ke merituar respekt e dikush tjetër të përgjigjet. Dhe për sa kohë që vetëm Partia Socialiste i doli për Zot tërmetit, i doli për Zot pandemisë, atëherë Partia Socialiste do t'i dali për Zot edhe rikthimit në normalitet. Dhe gjithsa e kemi nisur këtë punë se lëm dot përgjys. Është si të kesh duke bërë një mur ta lësh përgjys. Si ti jesh duke shëruar një pacient ta lësh përgjys. Ashtu dhe Shqipëria që duhet të rindërtohet dhe të shërohet, nuk mund të jetë një punë që ne e lëm përgjys. Ndaj forca, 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 ti shkojmë deri në fund me një fitore spektakolare datën 25 prill. Si të kam? Çfarë thuhet? A je mirë? Si u shkon puna? Dal, si jeti?
Bereqet. Ti e unë që merremi me pem. Kur gjithë mërzitem kur bishi, ne dy gëzohemi se themi gjithë ato pem. Se ku... Jo, po kur ke investuar shumë në gjelbrim, ke mbjell ka shumë pem, ke vënë me normë çdo vit nga 100.000 dhe ke i vit that, aty del huq. Edhe rritet përqindja pemve që nuk zejnë. Kurse në këtë bereqet, sa veta ke staf? Ne kemi 11. 11 veta, thashun ekip futbolit, tamam. Kemi edhe 2 për ndrim. Shumë, shumë mirë. Punoni vetëm këtu, apo keni edhe plantacion në vende tjera? Kemi edhe plantacion në parcela. Punon dhe me nën kontraktim, për shembull, që i thu, ke toka e njonit të rris pemët? Jo, akoma, s'kemi. I ke gjitha në prontate, fitanishe. Dhe ke edhe dru frutor, apo vetëm... Kryesisht këto agrumet? Agrumet kemi edhe këto pemët. Po, du me thonë, po të këto frutorët janë vetëm agrumet, kurse tjerët janë... Këtë edhe gjitha frutorët, gjitha nga pakët. Shumë mirë. Dashur, si jeti? Si ke qenë? Si po shkojnë gjërat? Si e? Përshëndetje, si e? Mirë, si po shkojnë gjërat? Që thuhet? Pas ke bërë një super gjë. Super gjë, bravo. Sa veta ke staf? Mbi 50 veta, dhe vazhdojmë kërkojmë akoma më shumë. Po shofë që një pjesë këtë automatizuar? Ne jemi të vetë në Shqipëri që paketojmë në standardet europiane, konforme dhe ligjit që përsëri nuk vjetë në zbëtim, për i disa vjetës. Pra kryesisht bëni packaging, bëni paketim? Jo, ne jemi produktit e vetëm. Po pra, edhe prodhim edhe... Edhe prodhim edhe paketim. Urea për shumë dhe është malë masiv, që vjen rifugjo me anije dhe ne paketojmë në përgjithin të prodhimit. Bravo. Dhe të njëtë në kohë përdojmë edhe për eksport, sepse nuk qëse vetëm në tregun vëndët, punojmë edhe me eksport, me marim ashtu, në zime, bravo. Kosovën dhe Macedoni. Si ka lutë? Si për shkën gjërë, Lali, mirë, u lodhët. Tani keni fertilizator, ure, çfarë produktesh? Në bujqësi ka mallra që quhen mallra të zakonshëm ose të thjeshtë, dhe ka mallra të cilat kombinohen, që ti merr lëndët e para ushqyese, i mikson për bim të ndryshme. E ka dhe linjën e prodhimit e katërese, pesë ishin, është italiane linja e prodhimit, e 2016-ës. Bravo. Është marrë, është paketuar vetëm për ne.